mini albumi e ka emrin Ka muzik të mirë. Edhe këngët janë më shumë R&B trap ose shumë ka melodia, ka po është pak më dark, është muzikë për me ngun kerr, është nuk është për është muzikë e natës pak. Okej. Okay. Se dimrit ka dal edhe kosën e personale, kosën e shoqërisë teme, këmbo për çefe, këmbo me shumë knatësi edhe u prit mirë, u prit shumë mirë.